Gjykata kushtetuese e Kosovës ka vendosur që dekreti me numër 24 i 2026 i 6 marsit 2026 i Presidentes së Republikës Vjosa Osmani nuk prodhon asnjë efekt juridik. Në gjykimin e marrë në lidhje me kërkesën e lëvizjes vetëvendosje, gjykata obligon deputetët e kuvendit që nga hyrja në fuqi e këtij vendimi të ketë në dispozicion 34 ditë për të zhvilluar, si dhe për të përfunduar procedurën e zgjedhjes së presidentit të Republikës së Kosovës. Gjykata ka sqaruar se nëse kuvendi dështon të zgjedh presidentin brenda këtij afati, atëherë ai shpërndahet automatikisht në bazë të kushtetutës. Në këtë rast, zgjedhjet e parakohshme parlamentare duhet të mbahen brenda 45 ditësh. Po ashtu, me hyrje në fuqi të këtij akt gjykimi, shfuqizohet edhe masa e përkohshme e vendosur më 9 mars të 2026. Vendimi i gjykatës kushtetuese hyn në fuqi menjëherë e do të publikohet në gazetën zyrtare të Republikës së Kosovës.